Shumë këm qef mu martu në kish. Mu martu ama që po bret? Ti do shumë martu me mu se je njëri serial. Shumë e bërë dalë me qka të gjetë ti mu kap edhe me si dërejnë. Kryetar, dashurie ishe verë, por nuk e diti. Kryetar, please braj, lojnë ashtu mua beta, sa dha ashtu ja gënisë me full me një djajtë. Shumë e të full me, le pra brej? E verë, falë t'ko ka këse pas t'i kërës. Për shëndetje kryesia... Katë shumë e zani, ma shumë, le të gjajnë. Ndrego. Qatë. 1400-1600 euro duhet. Unë kryu me ali ma vojnë t'il komunë t'il dhoporë, do dhe ndresh një burë në gjamiës. Shava bosh kryetare, jo si hajti si që konë. Nej, se hajt që do bëta vojnë. Ma ke vjo nozën e fjesës, a?